23-shin, në Tiranë u ndërtuan, ose u dhan leja dhe po vazhdojnë për ndërtuan, po thuaj se 2.5 milion metër katror banim. E reflektuar kjo në, në kohë, kaq ishte sipërfaqja e banimit të shqiptar të Tiranës në vitin 80-91. Pra, në Tiranën e vitit 1990, të ndërtuara që nga shekulli 19, pra që nga para kohë zogut, kohën e zogut, kohën e diktaturës dhe veçanërisht socializmin, kishin një stok banese prej 2 milion metër katror banim, të cilat ne realisht i ndërtuam vetëm për një vit. Ky boom tani për të kthyer tek çështja, e gjitha kjo ishte një parantezë për të kuptuar gjën. Duke kërkuar ndjes për zjatin, por shumë thelësore kjo ta kuptojnë njerëzit që na ndjekin. Jo, kushdo mund të masjellë këtë panoramë. Vjen pikërisht sepse ose jo dyshohet tashmë është e sigurt që një pjesë e madhe e parave që investohen në këtë ndërtesa, në këtë industri, janë para të krimit dhe jo të krimit organizuar shqiptar, por që pastrohen ose tentohen të pastrohen patjetër. Që një këto e në ekonomi, masën nuk e masim dot, ose sa përqind të parave janë para vërtet të shqiptarve dhe të njerëzve që i kanë realizuar këto para në përmjet punës, dhe sa janë rritë realizuar në përmjet krimeve të cilat të dashkan pastruar. Ka shumë dokumente zyrtare të vëndeve partnere, por edhe të institucioneve të ndërkomtare që flasin për miliarda euro të pastruar në këtë sektor.